shpirti, ndjenja, pasioni ka vetëm një emër. Radio Rilindja. Ndërpresim këngën e Rovena Dilus, këngëtare me renome botërore, sepse e kemi talentin sportiv me renome botëror, mund ta quajmë kështu, në lidhje telefonike drejt për drejt nga mas përgatitjeve normal se nesër kanë lojën shumë e rëndësi, është me neve pro Shkodran Dinaj. Mirëmbrëma Shkodran, mirë se dëgjohemi. Mirëmbrëma, mirë se dëgjoj. Je këtu, është hera parë je në Radio Rilindje përmes telefonit që jemi lidhë, sepse normal që jeni në përgatitje sipër, që do ta keni një lojë shumë interesant nesër në futsal. Po na tregon pak ma shumë ta dim për Shkodronin, masani kthehem te Fredrikshald. Ne e dim që Shkodroni është përveç se është lojtar, është edhe refer. Po na trego pak ma shumë se kush është Shkodroni edhe për kujt vjen. Shkodran në blak të Kosovë që ka në regji para 15 vite. Jam marrë në vitin 2004. Të të mëndesar, tash i kam 4 vjetë. E taj në vestë, i kam 3 fëmijë, 2 janë një vajzë, edhe me më ka pak në start. Bravo. Futbolli vogël kam luajtur kështu vetëm për çef, tani që duhet tash futsal, futbolli vogël së futsal si tani. Edhe kur në regjisë sezon një ekip shqiptar që është më parë e kështë në Shamoj futsal, aty kam qëndru 9 vite sa vetë në stadionet, po më në fund e ekip të oshua, se kishin probleme gjithë sponsorë dhe shumë vështirësi tjera që kanë shqiptar në shtetet tjera. Edhe tani fillu me ekip të si që është tash Prishtina, futsal. Edhe këna fillu për Ligës 2, që është liga e dhe thonë e fundit në futsal. Edhe këna rrit në deri në eliteserien, që dhe të ekipet më të mira në futsal. Bravo Shkodran, kjo është një sukses i madh. Ne kemi pas edhe menaxherin e juaj këtu musafir në vitin e kaluar, edhe kemi bashkë bisedu, na ka tregu sfidat e mëdha që janë për shembull të ekipës e juaj, sepse tash jeni në ligë bukur të nalt, edhe gjithë ato sfidat ekonomike, për shembull, që duhet të thoni, duhet të keni sold juaj, pajisjet, fanela, gjithë ato, nuk ishte edhe lehtë, për që kushtoi ke shumë. Po, është vërtet. Florimi ka bërë një punë shumë të madhe, ajo që ka organizu ekipën në përgjithësi këto organizim më shumë të. Unë kam ndihmu me tjetër lojtar, ajo ka qenë puna jeme më e madhe aty, me që dhe isha marrë më herët në futsal. Ka shumë punë, ka shumë argjime, është shumë interesant që është nështë hera parë, është shumë rëndë ndodhë me grupë, nuk ka një ekip kolektive që mundet me shku deri në arrit në ata ligën nacionale në shteti, që është rasti janë tash në këtu në Norvegji, si Prishtina futsal që ka mujtë me shkollet më të mirat në Norvegjis. Edhe këtu tash kena disa usime, kena 3-4 usime që i bëjmë në aeroplan, edhe ato kushtojnë që duhet me flajt dyne të hotel, biletat e aeroplanit, edhe ndodhe me tërnë më ustu për që një shtek tjetër e kështu në radhë. Normal, pra, sepse sporti në Norvegji, sidomos kur arrin në nivelet larta, fillon, do me thonë, ekonomia me njëre me të pengu, që mës me mujt me edhe me qëndru në ato liga që duhet njëri me qëndru për shkak ekonomisë. Po mirë, me siguri se dëgjuesit që të kanë dëgju edhe ata që të kanë pa, ma me menja se dikush që është interesum për me konë sponsor, për shembull i kësaj ekipe, se nuk janë shumë veta, kishte qenë shumë mirë. Pse jo? Masi kemi këtë ekip edhe në këtë nivel, do me thonë, që mos talojmë për shkak ekonomisë, që mos me mujta me qëndru në atë ligën, aty është mirë, pra të ndihmojmë të me djelmoshave, sepse me të vërtet me knaqësi edhe luajnë mirë, po edhe punojnë për një diçka të mirë, e kena edhe ambasadora për sport kur jo ndonë në teren aty kur dolin. Shkodran, ne kthehemi prapë te dita e nesërme. Është një lojë shumë e rëndësishme. Në Oston, tregona pak ku është loja, në çfarë kohe që ti kemi këta tifozat gati për nesër. Po, nesër kena lojën e parë sezonit 2019-2018.
2019 fallen. Ajo luhet në Fomhallen, është Ekebekveien 109. Është Noslot, të Ekebergin, aty ku ato fushat të futbollit që matë dhe Norway Cup. Është aty këtë një randin ato. Është loja para sezonit, çdo herë në fillim sezonit është shumë i rëndësishëm. Edhe takon një ekip që është prej ofës së ajo. Është ekipa studentëve, thirret USI Futsal. Loja fillon në ora 5:30, 17:30. Ne na përgatiti këna bërë të projektin tonë, dhe mendojmë që shkojnë me do shqiptar që jeton afër ofës, që ka qenë një pa futboll vogël dhe në mbështet. Këshim pasën dëshirë në mbështetet që ka mundësi më në pa. Edhe që janë të ardhën, që kanë mundësi më në kanë ko. Normal, pra ata që kanë mundësi dhe dëshirojnë, sidomos kur është vikend pse jo mos me dal, është masdite në 17:30, pra fillon loja, normal që vjen pak më herët, ka edhe vend edhe për makina aty, se është parking i madh. Po ka. Dhe a është me hymje ajo aty apo është gratis? Besoj që është pojme, në kemi sigurë që 100% se dion është pa hygje, ose mund në konë një shmerë diçka shumë i orë të simbolike diçka. Po nuk në ne që e marim, me që e në mësafir aty. Edhe të nesër më të djenë, në kena lojën në shpitan, që në lojët ta në lojën në qytetin e Albenit, i cili është në kufi me Suedi, edhe aty i ftojmë këtë qytetar që kanë të shkojnë me grefshim në Suedi që më nëllë aty në përkra të djelen. Është aty vetëm 5 minuta për kufirit. Në ora sa është? Djelen në ora sa? Aty në ora 13. Në ora 15, në ora 3. Në ora 15, pro. Po super, Shkodran. Kjo është kënaqësi e madhe. Veç fol. Me që dinë që në qëptar që në shkojnë aty në kufi për me ndredhe fshim të kender, se të kender të ka njëri tjera, atë edhe mirë se vimë në pa dhe në halden lojën të në shpe. Po më menja që dëgjuesit për shembull që të kanë dëgjuar për nesër edhe për dilën, nëse keni mundësi ja vlen, sepse ka aktivitete për plot, është ky muaj shqiptarëve, ka aktivitete sportive, ka aktivitete muzikore, ka turnire tradicionale për shembull që është në Rakesta. Ju smuni me marr pjesë normal sepse tash jeni këtu në ligë të lujtë, domethënë nuk mundet me lojë njëri lojën e ligës me marr pjesë, edhe që çdo vit keni marr pjesë. Unë zakonisht marrë pjesë në çdo turnir që është shqiptar që mbarë në Norvegji, janë 4-5. Atë janë në ata që lujtë nështë ka më shumë dhe turnira këto gjitha. Po kësa javë ndodhe kja dhe u dufë në zgjerën në për tyne, po atër këtu kena dhe kontrata një farmerë me Prishtinën. Unë me prioritet diçka tjetër kur është loja janë e ekipës. Edhe du të ashtu më përmbajt. Kështu që kësa javë aty në Rakesta nuk mojtë në shku, po këtë kësmet vinë turnira tjerë që kanë më marrë në darbën. Edhe shqiptar që jetojnë në qytetet e tjera si në Tromsø, në Trondheim edhe po në Trondheim jenë të qytetet që këna mostu, edhe të kanë nësim në pa kur të kena lojtë si musafer, ato kanë mëndohë mas vitit 3. Të një mund në marrë në data mas sakta dhe në ko, të kena pas 3 otime, këtë 2 në Trondheim dhe një në Tromsø. Edhe në Budë. Shkodran, a ka mundësi për shembull ku mundet njeri me ju përcjell për shembull që me këshyri ju rezultatet ju në ai portal ose në një web faqe? Po, është faqja oficiale e futbollit, futboll.no, që është norvegjisë kjo, aty mund të pa rezultatet edhe gollat e këtë kështë aty tabelën, edhe kena atë faqen e Facebookit Prishtina Futsal, ose Fredrikshald Futsal, është me litë në 2 mënyrat, që mund të nga përcik aty është faqja jonë personale e ekipës, edhe aty ka informacion në mjaftë për neve, lojtë këtë rezultatet të në gjitha. Dhe me thonë aty informohen gjitha ata që kanë dëshirë, cilat ndeshjen në të ardhmen edhe që keni kalu në ndeshjet e kalune për shemë. Po, aty keni këtë informatat që dojnë, të ku që interesant diçka për neve. Po super. Shkodran, kjo është një kënaqësi me të vërtetë e madhe që ka djemë si ju edhe që janë ashtu aktive edhe në sport edhe gjithë ato, megjithse ne këtu edhe gjithsesi po punojmë, që punojmë për shembull për normal që kemi punën të obliguar me familje me gjithë ato, mirë po gjithmonë kemi atë kohën që e lojmë edhe e përdorim atë vullnetin për të mirën e kombit e për të mirën e vetvetes normal, mirë po gjithmonë jemi aty me përdor atë
vullnetin për të mirë, sikurse ju për shembull që boni që sa vite. Unë të falenderoj shumë në emër të gjithë dëgjuesve më menja që nuk ka këtu dikush që thotë ju keq është të bo. Kështu që më menja sukseset e mëdha t'juja është shumë e rëndësi edhe ne si tifoz për shembull që t'jemi ai lojtari ekstra që rin atje që ju jep vullnet edhe ju përkrah këtë kohën, domethënë ato minutat që jeni në teren. Faleminderit shumë atë juve, faleminderit që më datë mundësinë me pas mundësinë e fond me Uvozonte. Ju përshëndes gjithë suksese e gëzuar këto festa në torit që vinë tash me rend. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Shkodran. Suksese ne jemi në përkrahje këtë kohën. Kështu që do të informojmë gjithmonë publikun edhe dëgjuesit edhe shikuesit që se çka ndodh me ekipën Fredrikshald Prishtina. Suksese, me siguri se shihemi drejt për drejt një ditë do të jesh musafir në studio tek ne këtu. Po, besoj që do të shihen tani, sa më shpejt. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit, suksese. Natën e mirë, tung. Natën e mirë, tung.